Zhvillimi i trurit të këfëmijët Një përkufizim të thjeshtëzuar për regullimin emocional, na jep Brian Post, autori një sër studimesh dhe librave për prindrit, drejtori Post Intit. Një përkufizim të thjeshtuar na jep pikërisht Brian Post për regullimin emocional në një sër studimesh dhe librat që a i ka botuar për prindrit. Në librin e ti, nga frikat e dashuria, në faqe nëndë më i thot. Regullim emocional është aftësia e jonë për të mbajtur stresin në një ark tolerancë. Sistemi mendje trup ndodhet në ekuliber, ndaj thuet se ne jemi në një gjendje regullimi. Sa po ta kalojmë këtë dritare tolerancë dhe stresi ta te kaloja të, të ne zhvendosëm i drejt një gjendje që quetë çrregullimi emocional. Çrregullimi emocional është prania e stresit që te kalon dritaren tonë të tolerancës. Kur ne jemi në një gjendje stresi, jemi në një gjendje të të, të sistemit mendje trup. Kjo do të thotë se zemra mund të rrahë më fort, mund të ndihemi të irrituar apo të tërhequr, të depresuar apo nga ana tjetër mund të jemi kundërshtues, agresiv, nuk përqendrohemi lehtë nuk mundet të mendojmë qartë dhe memoria fatë shkurëtër pengohet. Fëmijët me vështirësi në sielje, ndije në mënyrë kronike në një gjendje të shëgullim emocional dhe luftojnë me aftësin e tyre për të vetë reguluar gjendje e tyre emocionale. Regullim emocional është a që i mundëson fëmive të qëndrojnë të qetë, të përqëndrojnë, të buzqeshin e të tjerë. Të gjitha këto të regojnë për aftësi reguluese. Pa këto aftësi, fëmija do të vuaj qëto ditë. Ndërsa, si pas, doktor Dan Siegel, regullimi emocional është fruti procesit e integrimit dhe që regullimi emocional është pasoje disintegrimit. Integrimi i qarqeve regulatori në trurën e fëmijës kryot në sajtë të mardhënjeve ndër personale. Si pas ti, regullimi emocional apo balancë emocionale kryot kur gjendjet e brendshme që përjetojmë, nuk janë shumë ekstreme se nga një skaj në tjetrin, në mënyrë që jeta jonë të ketë vitalitet, gjallëri, dhe jo të kaloj në ekstrem për të bërë të depresuar dhe të ashpër. Kaosi dhe ashpërsia vinë si pasoj e integrimit të dëmtuar. Por si lidhe të regullimi apo të shëgullimi emocional me mardhënjen me nënën? Profesor Dr. Bruce Perry në shpigon me detaje se. Pjesa e për me trurit, korja, nga cila varet edhe të menduarit ton është pjesa balore, frontale. Êshtë ajo që është e aftë për ndryshim, më e lehta për të modifikuar. Për fatë kësisht nëse fëmija ka përjetuar kërcenime dhe dhunë në foshnjëri, pjesa e brendsh me trurit dhe të ndikohet pa tjetër. Dhe ajo është shumë e vështirë për të ndryshuar me rritin e fëmijës është shumë e rëndësishme që prindrit të kuptojnë se gjendja e tyre brendshme shpirtërore, qoftë kjo e qetë, angazhimi optimal me fëmijën apo frustrimi, inati, dëshpërimi, apo në rastin më të keq, depresioni i tyre do të absorbohet, do të përthithet nga gjendja e brendshme e fëmijës që është në zhvillim. Brian Post në librin e tij, Nga frika te dashuria, në faqen 20 thotë: amigdala është gati në radhën e zhvillimit, kur linë fëmija. Shpetësia e rritje së saj është e barabartë me atë të palcës e zjatur. Kur fosh një arinë moshën 18 muajsh, amigdala është a shmë e zhvilluar plotësisht. Kjo është arsua, pse fosh një e ndjenë kërcenimet në ambientin e jashtëm, frikën, stresin. Nga nga tjetër, hipokampusi, nuk e përfundon zhvillimin e tij derisa fëmia të bëhet 36 muaj. Kjo është shumë e rëndësishme të dihet nga prindrit, sepse foshjat nuk duhen lënë të qajnë për periudha të gjata kohë dhe të bie në gjumë vetë. Kjo është shumë stresuese për strukturat e tyre të trurit që është në maturim. Kjo bën që të kemi fëmijë të stresuar dhe shumë të ndjeshëm. Doktor Perry e quan këtë gjendje të këfëmijët si rëmbimi amigdalës. Sa pa po amigdala ndjen një kërcenim në përmjet një rrugë e shqisore, bën një reagim. Mirë po, amigdala nuk është pjeset të menduarit, por pjeset trurit emocional dhe që ndronë pikërisht bi palcën e zjatorë. Sa pa po ajo ndjen një kërcenim në ambient, ajo lëshon hormonet e stresit të cilat shkojnë në gjendën pitu i tare dhe vazhdojnë në rrugën drejt hipokampusit. Hipokampusi konsiderohet si polici trafikut, apo modulatori i amigdalës, sepse në ndimon të mendojmë qartë në situata stresuese. Por me gjithat e gjatë stresit, hipokampusi e ka vështirë të bëj punën e ti si duhet. A i është gjithashtu përgjegjës për kujtese në fatë shkurëtër. Në kohë stresi, te për të madhë, Të menduarit bëhet i qoroditur, kujtesa fatë shkurëtër pengohet. Ndaj, i fëmijet që ndodhe në një gjendje gjendit shëgullime emocional të vazhdueshëm, janë konfuz. Ata vuajnë nga të menduarit e qoroditur, kanë probleme me kujtesën a fatë shkurëtër. Kjo është arsye sepse ata andonë se përpishen nuk arin do të rezultate në shkollë. Kur kjo gjendje e stresit të zjatët e fëmija, kërkime të regojnë se ndodh një dëmtimi i neuroneve në hipokampus. Hipokampusi mund të zhvilloj lidhjet të tjera të cilat e bëjnë fëmien edhe më të ndjeshëm. Ky është një mekanizëm mbrojtës, por a i ndërtojët në fund të fundit në një mënyrë shkatëruese. Nëse amigdala në zite gjithmon, a ju mëson të qëndroj gjithmon ndezor, si drita e kuqë alarmit. Në këtë gjendit të zjatur vigilenca, amigdala, ushtrohet më tepër se që duhet. Ndaj dhe hipokampus i fillon të shkatrohet. Fëmija vuan për të përqëndruar, për të vetë reguluar gjendin e ti emocionale, po ashtu edhe për të shkuar me të tjeret pozitivisht.